shikues të nderuar, unë jam Danika Lamagjema, mirë se erdhët në Dogma. Kurse unë jam Liri Mehmeta dhe nga sonte fillojmë një debat të tipit town hall, ku përpos mysafirëve të përzgjedhur, do të kemi edhe një publik shumë pjesëmarrës gjatë gjithë emisionit. Për gjatë 2 muajve, çdo javë këtu në Klan Kosova do të flasim për gjëra të njohura, mirë po në një mënyrë të re. Do përpiqemi që me një qasje kritike dhe më ndryshe shpresoj të trajtojmë disa nga fenomenet kryesore të cilat na mundojnë në shoqërinë tonë bashkëkohore. Do flasim për gjëra si kombi, historia, liria apo edhe morali. E sonte do të flasim pikërisht për moralin, do të përpiqemi që të kalojmë mbi sipërfaqe, të paktën kështu shpresoj, do të largohemi nga zhargoni formal dhe nga rutina e përditshme e diskursit publik. Besoj se do të kemi një debat shumë interesant për arsye se të tillë kemi tentuar të përzgjedhim edhe mysafirët, po filloj nga politikologu Fatlom Sadiku, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur zotëri Sadiku. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Krahati është zonja Anita Luci, antropologe dhe ligjëruese në Universitetin e Prishtinës. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur zonja Luci. Në anën tjetër kemi Mustafa Bajramin, studiues i shkencave islame. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur zotëri Bajrami. Dhe krejt në fund, por jo për garancia, Ardia Angola, sociolog dhe ligjërues gjithashtu në Universitetin e Prishtinës. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur zotëri Gola. Fillimisht do ta sqarojmë formatin e debatit, të ftuarit tanë, panelistët për sonte u takojnë 2 grupeve, apo më mirë thënë vinë nga 2 tabore, ata do të japin qëndrimet e tyre pro ose kundër hipotezës tonë kritike të cilën do ta ofrojë Lirimi. Po, dhe derisa unë ta lexoj këtu në studio, shpresoj se e njëjta dy ju paraqitet edhe shikuesve në ekranet e tyre televizive, që më pas edhe ata të kenë një gjykim të përgjithshëm, mirë po edhe më specifik kushdo në mënyrën e tij për atë se çfarë do të debatojmë këtu sonte. Atëherë, moraliteti tradicional është viktima e parë dhe më e madhe e lirisë dhe emancipimit të hofshëm të pasluftës. Krahasuar me të kaluarën, jemi shoqëri më zhvilluar, por nuk jemi shoqëri më e mirë. Të shumtën, liria në Kosovë shpërfaqet e egër dhe e pakontrolluar, me që mungon korniza etike që do ta rregullonte mirësjelljen dhe mirëkuptimin shoqëror. Tani mysafirët tonë i kanë pasur paraprakisht hipotezën tonë dhe ata kanë një qëndrim rreth saj, pro ose kundër. Në rastin tonë, profesor Gola dhe profesor Bajrami janë pro hipotezës, kurse zotëri Sadiku dhe profesoresha zonja Luci ka qëndrimin pro. Mirë po Lirën, mos harrojmë edhe publiku ka një rol të rëndësishëm sonte këtu me ne, ka përgjithësi në emision përveç pjesëmarrjes me pyetjet dhe komente, ata kanë edhe të drejtë vote, kur pajtohen me hipotezën apo me cilin do nga mysafirët, e ngrenë reketën e modifikuar nga ngjyra e kaltër që shënon pro, ndërsa së herë janë kundër e ngrenë në të kuqen, në ngjyrën që simbolizon alarm, ndoshta. Regola do të filloja me ju. Pse cili është qëndrimi juaj për hipotezën? Një hyrje e shkurtër mbasi 3-4 minuta. Po, disi çështjet, sidomos çështjet sociale, janë jashtëzakonisht komplekse për mujt me i nda me kategori skematike je pro ose kundër, ani pse për hir të ndoshta debatit mund të me pranu, ani pse shumë herë në pozicionet tona mund të jemi edhe kundër pozicioneve që ne formalisht e kemi marrë, edhe jemi përkushtuar për to. Po, në parim mund mendoj që ajo që kanë gjanë Kosovë, jo vetëm pas luftës, po komplet 10 vjeçari i fundit shekullit 20, është një valë e modernizimit ose edhe demokratizimit që pashmangshmërisht e prek delin indin tradicional të shoqërisë sonë. Për shkak se vetë modernizimi në natyrën e tij është i tillë që meton të transformoj pikërisht një rend caktuar simbolik, një rend caktuar moral i cili vazhdon me u mbështet në autoritetin e të së kaluarës. Dhe normalisht që unë konsideroj që shumë prej aspekteve, elementeve, kodeve, normave që lidhen me moralin tradicional, në periudhën e pas luftës, jo domosdoshmërisht ato kanë mund të jenë target shënjestër e parë e këtyre valëve të modernizimit, po gjithsesi ato janë cenu ndjeshëm dhe që sot ne faktikisht po projektojmë një gjendje të një transformimi ndoshta jo shumë ekuivalent, kur po them për ekuivalencë, po në kuptoj dinamikat, në raport të më thonë dinamikat sociale që ngjanë në terren, në raport me moralin e etablum tradicional. Morali për nga natyra është ma vështirë i
transformueshëm pikërisht për shkak se është i ndërtuar, i zhvilluar, i konsoliduar edhe i stabilizuar historikisht. Dhe normalisht që për 2 dekada një moral që është i ndërtuar me 10 vjeçar, me shekuj, normalisht që nuk është lehtë me u transformu. Kështu që është këvamos zhvillimin paralel ndërmjet zhvillimeve, dinamikave sociale në terren dhe vetë morali si strukturë normative që vazhdon me pas një lloj mospërputhjen edhe mos ekuivalencë që nganjëherë edhe prodhon do gjendje skizofrenike, do gjendje traumatike, të cilat mbase janë edhe efekte të pashmangshme anësore të një procesi të tillë transformativ. Për detaje ndoshta mund të flasim edhe ndërkohë. Vazhdoja me ju, zotri Bajrami. Pajtohem plotësisht me hyrjen e fjalës të cilën e tha profesor Gola, duke shtuar asaj se përgjatë gjithë historisë e njerëzimit shke e këto problemet të cilat kanë pas të bëjnë me shkencat sociale, me humanën, me njeriu në përgjithësi, jo gjithmonë kanë mund të definohen, të shtjellohen, apo të ndahen në tabore aqlet me pak fjalë. Natyrisht, për shkak të ndërthurjes së çështjeve të shumta të cilat lidhen me veprimtarinë dhe jetën e një shoqërie apo të një njeriu. Megjithatë, duke ju bazuar dhe referuar edhe programit tuaj këto, duhet të themi se gjithnjë nga këndvështrimi sociologjik i shkencave sociale, humane në përgjithësi, dy rryma gjithmonë kanë qenë të kundërta mes vete, të cilat nuk janë pajtuar, të cilat janë ndesh dhe me vetë mohim janë munduar të mbrojnë qëndrimet e veta. Është rryma tradicionale e cila është munduar të mbrojë status quo-n, gjendjen faktike, reale të një shoqërie dhe rryma moderniste e cila gjithmonë bën përpjekje, spaku shumë herë, bën përpjekje për ndryshimin e gjendjes aktuale. Edhe nëse me fjalën modernizëm ne kuptojmë atë çka është e kohëve të fundit, fjala modernizëm në kuptimin e përmbajtjes së saj mund të përdoret jo vetëm në kohën e tanishme, por edhe në të kaluarën. Pra, tendenca për ndryshimin e gjendjes, për futjen e elementeve të reja në çështjet të moralit, në jetën sociale në përgjithësi, konsiderohet ajo modernizmi, pra konsiderohet ajo e cila jo gjithmonë është pritur mirë nga tradicionalistët, nga ajo që ka qenë prezente. Pyetja me rëndësi në këtë rast është, cila në fakt i sjell shoqërisë dobi më shumë? Të ruhet gjendja faktike, të ruhen gjenet e asaj që quhet shoqëri, të ruhet ajo që ka qenë tradicionale për të qenë vetmohues në të i kalimin e sfidave të cilat her pas here i paraqitjen një shoqërie, apo të i kalohen ato, të ndryshohen ato dhe të absorbohen, të thithen nga jashtë rrymat e reja të cilat vinë. Pra, se cila është më e mirë, edhe cila është më pak e dobishme, varet krejtësisht prej asaj se çka mbron tradicionalja dhe çka sjell modernistja. Çfarë mbron tek tradicionalja dhe pse moderniteti ose modernja, si me thënë, është më e keqe se sa tradicionalja në rastin tonë? Pasi që po pajtoheni me hipotezën. Pajtohem plotësisht natyrisht me tezën se çfarë ka të vlefshme tek tradicionalja jonë që ne duhet ta ruajmë? Nëse shikojmë nga këndvështrimi moral, ose të moralit, për të cilin po flasim ne sante, kodi moral i shqiptarëve ka qenë një bashkëdysim i asaj, i një prodhimi historik, kombëtar të shqiptarëve në gjeografin ku jetojnë dhe i bashkëdyzuar natyrisht me elementet fetare të feve të cilat me kalimin e kohës kanë pas influenca të caktuara të fuqishme në traditën kombëtare të shqiptarëve. Dhe nëse kodi moral i shqiptarëve pra pas ka qenë një bashkëjetesë mes fejes dhe asaj që quhet kombëtare si nevojë në gjeografien ku jetojmë, i bie se kjo fuqishëm dhe me një insistim të pashoq do të ruhet. Në anën tjetër, nëse modernizmin e konsiderojmë një tendencë e cila don t'i lëgund themelet e kësaj shoqërie, pra ta zbeh influencën dhe ndikimin
së këndejmi të miren e fejes dhe asaj që është kombëtare në një shoqëri, atëherë natyrisht se do të rrimi në balë, dohet së paku të sqarohet tek opinioni i gjerë se jo çdo gjë që është moderne, jo çdo gjë që është e re, jo çdo gjë që vije nga jashtë është e përshtatshme për strukturën morale, historike, sociale të kombit shqiptar. Atëherë do të vazhdojmë. Fatlom, besoj se ju po që jeni kundër hipotezës, jeni shumë kundër edhe nga ato që i tha profesori. Pak të në kisha prit që me moralitet ose me moral, që është paraqit mu në kuptuni, në qënë pak ma sociologjik, dhe të se morali rrugë shumë gjënë dhe i bjen me hi prej filozofisë, ndështë deri te fetë. Po, Vatlom, pikërisht për këtë arsye e kemi vendosur këtë e reja dhe e vjetra. Atëherë do të thotë në mund nga folë për moralin apo moralitetin kuptimin ma dyrkemian fjallë. Do të thotë ekziston një shtet, ekziston një shoqëri dhe moraliteti që ndërtojnë strukturat dhe mekanizmat shtetëror në një vend. E që në kontekstin kosovari bjet këtë qenë pak a shumë dy Jugoslavit apo 100 vjeçari i fundit. E që unë mendoj që moraliteti tradicional të asë nuk ka qenë viktim, e asë nuk ka qenë i përfundum për faktin që procesi modernist i të dy Jugoslavive ka mbet në gjystë, do të thotë nuk është përfundu. Do të thotë punën e vete nuk e ka mbaru as monarhia jugoslave, e nuk e ka mbaru as Jugoslavia socialiste. Nuk është viktime e parë emancipimit dhe lirisë që vjen pas luftës? Jo, sepse nuk është zhvendos, do të thotë prej shtetit që ka vepru, do të thotë. Shoqëria kosovare ka fillu mu modernizu atë sa modernizu në 70-at dhe ju ma heret. Dhe kjo është një vonesë për mendimin tam shumë të mërshme. Dhe kur kalojnë edhe në 19 vjetë, vjen një 1989, Jugoslavia bjen. Dhe him fazën e të 90-ave. Vitin 1971, si mas cenzusit që botën gjithë Jugoslavin, shkalla në alfabetizmit në Kosovë ka mbet 36%. Po kjo nuk i mveshet moralit atëhershëm, pse ka pas analfabetizëm, apo jo? I mveshet do si dë, sepse gjithsesi se një mos kritika, një shoqëri jetën me disa kodekset veta, etike, kulturore, të formësume me kohë, e që tek ne realisht kanë qenë primitive. Dhe nuk kanë mjaftu, po përsëris edhe një herë dy modernizma me hjekat primitivizëm. Dhe pojenta e dytë është emancipimi, do të thotë s'mund pajtona me emancipim qoftë edhe nëse llogarisim që pas lufta ka sjellë liri, sepse edhe nëse kemi pas çlirim, ose liri, nuk kemi pas emancipim. Ato e shohim si cilën pore tjetës, do të thotë që emancipimi është pak luks mu përdorët. Vazhdojmë me komentin hërës të zonës Luci. Unë mendoj që nëse dojmë me trajtu hipotezën, duhet ta shohim edhe prej shkafit është të përbame fillimisht edhe i ka disa paragjykime të ndërtume prej përmbrenda. Edhe mendoj që janë këtu paragjykime në vetë formulimin cila duhet mas pari t'i adresojmë. Më thonë, e para është që moralin po e barazojmë me të kaluarën edhe traditën. Ato jo domosdoshmërisht janë sinonime njëna për tjetrën. Ne po flasim për të kaluarën dhe për moralin që ka qenë atëherë. Po e kuptoj mirë, po shpesher mënyra se si po flitet është që nëse morali konsiderohet si viktim, që nuk isha mujt me konsideru si till, një rand moral si viktim, për shkak se morali është piknisja dhe hapësim prej cilës në vërtet ushtrohet dhuna edhe ushtrohet pushteti. Qoftë rendi simbolik, qoftë ai ekonomik edhe tjera. Për shembull, që po lidhemi te ideja e emancipimit edhe shkollimit, që dhe po përmend analfabetizmi. Pse mbetën shqiptar për shembull mbrapa në shkollën e arsimimit, për shembull një prej ideve që ka qenë që dominante në Kosovë ka qenë jo qikat nuk i quajmë shkollë se bëhen shkina. Do të thonë ajo është lidh drejt për drejt me idenë që gratë sërbe janë të pamoralshme edhe nëse vajzat tona shkojnë në shkolla të rreth ato do të jenë të pamoralshme. Do të thonë e para është morali nuk barazohet me të kaluamën, edhe nuk mundet të me qenë viktim. Njëjtë është paragjykimi që morali ose jo moraliteti është baraz me emancipim. Do të thonë që momentin kur ka emancipim shoqëror,
atëre kjo nënkupton edhe shturje të moralit. Ideja që praktikimi i të lirive të drejtave e shkatron rendin moral, atëre është çështje etikës edhe mungese etikës. Në vërtet, emancipimi shkon drejt shkatrimit të pozitave të pushtetit, cilat në Kosovë dhe gjithkund tjetër janë ndërtuar mbi patriarkalitet. Edhe është posaçëri, është kryekput pozita maskuliniste e cila zhvendoset, edhe për atë arsye morali përdoret si vegël për me rimbajt edhe me kriju një rend të caktuar të pushtetit, i cili arsyetohet kinse që ka me bo me moral edhe me etik edhe me qëndrime të një shoqërie ku ka solidaritet, mirëkuptim, vetmohem, po në vërtet shfrytëzohet vetëm për me kërku vetmohem për atyre të cilët janë në pozitë më të dobët shoqërore. Mund të shfrytëzohet, po tendenca e moralit besoj se është e tillë, se po e thani këtë. Morali mund të shfrytëzohet nga të tjerët për qëllime të caktuara, mirë po një vlerë morale besoj duhet është e domosdoshme shoqëri. Po, ju mundeni me thonë që ajo është e domosdoshme, po unë e konsideroj që nuk është e domosdoshme. Mirë, mendoj që mundet mu formulu edhe në mënyra tjera, e cilat jo domosdoshmërisht lidhen me besimet fetare ose lidhen me diçka. Jo, mund të jetë moral perëndimor kantian. Jemi të mirë për hir se duam që jemi të mirë, edhe ajo është moral. Po unë nuk po mendoj që moralin mundemi me pa në njëjës në të tillë, për shembull mundemi me folë edhe për forma caktuar vernakulare, për shembull, ideja që tradita shqiptare ose po e kërkojmë një moment të autenticitetit, profesori e vendosi në një periudhën otomane në Kosovë. Edhe ajo na qenë ka, domethënë, periudha kur mundemi me definu çka është shqiptare, edhe mendoj që kjo njëjtë është shumë një farloj përzgjedhje. Është një përzgjedhje caktuar kur mendojmë që fillon diçka edhe mbaron diçka tjetër. A mendoni që shoqëria jonë është më e moralshme sot se sa ka qenë në të kaluarën, për shkak se ndoshta morali është keq interpretuar para luftës, po flasim. Po e ndajmë këtë periudhë para dhe pas luftës. Po, mendoj që më varet për parimeve cilat të shfrytëzon për me trajtu se çka është e mirë ose e keqe. Nëse prapse mendoj që ka me bo me pozitën e pushtetit. Ajo se çka ka ndodhur në Kosovë është që është lëkund, janë lëkund kategoritë në bazë të cilave edhe legjitimohet pushteti. Pozita socioekonomike e individëve, klasave caktume, klasa politike e cila sot ka pushtet në Kosovë, nuk është e njëjta me ato që ka pas pushtet, ose klasa socioekonomike që ka pas pushtet para luftës. Për dikant, kjo është një fash vendosje e moralit, për shkak se i konsideron që të gjithë ata, të cilët kanë ardhur nga fshati dhe kanë marrë pushtet, janë të vërtet pamoralshëm. Kjo lidhet me racizmin tonë shoqëror, i cili fshatarët ishe të pamoralshëm për pozitës që kanë një prapavi urbane. Besoj që s'mund t'javë veshim të kosovarëve se kanë këtë opinion. Besoj që s'mund t'javë veshim kosovarëve këtë se kanë këtë ide që fshatarët janë të pamoralshëm. Po e kanë. E kanë të bazuar në ndonjë studim? Aty vendoset, prej aty vendoset ideja e primitivitetit e tjera. Në anën tjetër, gratë shndrohen në vik zakonisht në arsyen kryesore sepse shoqëria jonë qenë ka më e keqe sot. Për shkak se është shumë lehtë që me qenë ato, ose është klasa më e ulët punëtore, socioekonomikisht po flasim, janë gjithmonë i tjetri i shoqërisë, e i tjetri i shoqërisë kosovare është jo burr, është femën, është jo shqiptar, është jo patriot. Edhe ata të cilët nuk e kanë pozitën e tillë të pushtetit dominante, atëherë gjithmonë shifen si ata të cilët po e shkatrojnë shoqërinë. Atë besoj se do të marrim disa ose fillimisht do të votoj publiku. Po, të lutem lexoj edhe një herë hipotezën në mënyrë që ta kenë edhe më të qartë para se të marrin qëndrimet e tyre me reketat e modifikuara që i kanë në duar. Okej, atëherë unë do ta lexoj edhe një herë hipotezën, nga cila dolem dorën zemër. Disa herë, gjithsesi. Moraliteti tradicional është viktima e parë dhe më e madhe e lirisë dhe emancipimit të hofshëm të pasluftës. Krahasuar me të kaluaren, jemi shoqëri më zhvilluar, por nuk jemi shoqëri më e mirë. Të shumtën, liria në Kosovë shpërfaqet e egër dhe e pakontrolluar, me që mungon korniza etike që do ta rregullonte mirësjelljen dhe mirëkuptimin shoqëror. Votojmë, lutem. Pas kemi një publik divers. A mund të marrim ndonjë koment nga ndonjëri prej studentëve, cili do... Po, do doja një koment nga vajza që është e dyta në rend, e cila ka ngritur reketën kundër
Prezantohu të lutem, edhe na tregon pse je kundër hipotezës. Përshëndetje, quhem Blona Musliu, jam studente e vitit të parë të Fakultetit Juridik Universiteti Mitrovicës si Saboletini. Unë po mendoj që jam kundër hipotezës sepse në fakt vetë jeta na ka dëshmu se vetëm sa vije përsoset morali dhe tradita ndryshojnë, domethënë është evolutive. Kisha dashur edhe një pyetje me parashtru Prej panelistëve apo don me hidh në debat? Okej. A konsideroni ju ligji a është gjithmonë shprehje e moralit apo janë dy kategori të ndara? A mund të themi se gjithmonë ligji është shprehje e moralit apo janë kategori të kundërta? Do të vazhdojmë me ndonjë nga studentët, ndonjë tjetër, kushdo që dëshiron ta marrë fjalën, thotë diçka ose të bëjë ndonjë pyetje. Është ai djali aty në fillim apo? Po. Mikrofonin të lutem, a e përcjellni? Faleminderit. Prezantohu të lutem. Unë jam Ilaz Hajra, student të vitit 2 të Fakultetit të Edukimit pranë Universitetit të Saboletini në Mitrovicë. Spari, mendoj që ne nuk duhet bëjmë dallimin ndërmjet të shkojmë me syrin e ndarës ndërmjet tradicionales dhe asaj bashkëkohës. Të lutem mikrofonin e mban mirë. Mirë po mendoj se duhet të gjejmë një urë lidhëse ndërmjet këtyre. Është vështirë të përcaktohesh, mirë po në pikat përgjithshme jam për, mirë po prapë se prapë rastet e izoluara, si në epokën, nëse mund të quaj tradicionale, ashtu dhe në atë moderne, mund t'jen edhe që e demantojnë këtë. Mirë po, unë ndëgjova me vëmendje opinionet e gjithëve, mendoj se do të që të dy palët apo që të dy taborët të gjejnë një urë lidhëse të komunikimit në mënyrë që ta shprehin gatishmërinë që ta pranojnë faktet dhe argumentet pavarësisht bindjeve dhe parimeve të tyre. Ndërsa pyetja kishte qenë pasi që e pash edhe se shpesher u thanë moral etik, dallimi ndërmjet moralit dhe etikës. Okej. Po nëse keni mbajtur shënim për pyetjen e parë, ndoshta shkojmë përgjigjemi. A ka dhe një koment? Okej. Po të lutem. Përshëndetje për gjithë. Unë jam Dinore Gjemajle dhe vi nga Universiteti i Mitrovicës Saboletini, nga Fakulteti Juridik. Pyetja ime për panelistët është a pengon emancipimin në shoqërisë ndikimi i elementit tradicional në moral. Para se të shkojmë me pyetjet e publikut, të cilat gjithsesi do t'i bëjmë, dua vetëm një koment nga Zotri Gola. Zotri Gola, çfarë lloj morali ka qenë ai që s'është më edhe çfarë e kemi tani? Pastaj nëse mund të lidheni edhe me komentet e zonjës Lucit dhe Zotri. Për qartë, fillimisht unë më ndohë vetëm për me qartësu pozicionin dhe nuk kërkova shumë argumente ndoshta kështu më të detajuara. Shikoj, ajo që unë mendoj që është shumë rëndësishme përmendet edhe fatlumi domethënë interpretimin ndërkemian. Ti u referove Kantit, që më japën me mendu për një element shumë interesant. Propozicioni ndërkemian është ky, nuk ka shoqëri pa moral, sepse morali është derivat i vetë natyrës njerëzore, e natyra njerëzore është natyrë sociale. Përndryshe ne, sikur ka thënë Aristoteli, ose kishim me qenë bisha, ose kishim me qenë domethënë perëndi. Nga vetë fakti që ne jemi qenie sociale, domethënë morali është aty si një rregullativ që mundson normimin e marrëdhënieve ndërshoqënore. Kur thash që morali tradicional, po jo morali si i tillë, morali tradicional është target i moralit të ri që është në ndërtim e sipër. Këtë nuk e thash, po ulem në kuptuar nga vetë fakti që thash ka shpërputhje mes dinamikave të terrenit dhe dinamikave morale si strukturë normative. Çka po domethënë me këtë është kjo? Ka tendencë që mes që të bënë pyetjen, mes ne kemi qenë një shoqëri me moral goxha kolektivist, tendenca është që ky moral të zhvendoset drejt binarëve individualist. Dhe morali kolektivist, i cili kryekput ka karakterizu
traditën tonë, është morali detyrës. Gjithmonë specifikohen detyrimet, obligimet që ka individi dhe gjithmonë, kur po themi individi në shoqëri tradicionale, duhet me fut në thonjza për shkak se dallon shumë prej kategorive moderniste të individit. Pra morali kolektivist, ashtu sikur se edhe nivet ndoshta shumicën shoqërive tradicionale, po edhe në Kosovë është moral pra i detyrës, i obligimeve që ka individi njeriu ndaj shoqërisë. Morali që sot ka për tendencë me u kriju që është morali modernist, është moral i të drejtës së subjektit, i të drejtës së individit. Dhe individi... Po, vetëm ndërprej pak, në hipotezë thuhet që jemi shoqëri më e zhvilluar, por nuk jemi shoqëri më e mirë. Po, shiko, ajo që e përmenda fillim, që ne jemi duke e kalu një farë gjendje traumatike, nuk është rezultat i drejt për drejt i procesit të modernizimit, po është rezultat i një farë gjendje transitive derisa të konsolidohen strukturat, institucionet e reja, moderne, mbi cilat mund të se ndërtohet azam për shembull morali. Unë po marr një shembull të azam në shoqëritë tradicionale, pleqt zakonisht kanë qëndru janë për kujdes për ta fëmijët. Kjo është vlerë fundamentale një rendi kolektivist moralit. Në shoqëritë individualiste, unë shoh edhe sot azam për shembull që shumë prind, madje as që kërkojnë që fëmijët e tyre me sakrifiku karrierën e tyre për me u përkujdes për ta. Që do të thotë jemi duke kalu, është proces tranzitiv. Po tash nuk ka institucione, po ç'të problemi se ende nuk kemi institucione të ndërtuara, madje nuk kemi as mendësi, pra çështja e moralit, për me e mirë kuptu edhe me pranu që për prindin mund të përkujdes institucioni shtetëror dhe jo domosdoshmërisht mund përkujdes domethënë fëmia. Dhe këtu po i shoh që është përputhjen e dinamikave ndërmjet evoluimit normativ të moralit nga njëra anë dhe dinamikave sociale në terren. Prandaj, gjendja traumatike që ne e përjetojmë nuk është efekt i drejt për drejt i modernizimit, sa është efekt ansor i një procesi tranzitiv të kalimit nga një moral kolektivist të detyrës në moralin individualist të së drejtës së individit. A kemi domosdoshëm kalimin vetëm se? Po, tash domosdoshëm ose jo nuk e di, po e di që barci kryesor i proceseve modernizuese, që në fakt është perëndimi, aty dhe ku është ngjiz projekti modernist, iluminist në Francë, në Gjermani e tjerë, sot e ka fuqinë e ekspansionimit kulturor. Edhe deshtëm ne apo nuk deshtëm, modernizimin e kemi identifiku me perëndimin. Normalisht unë jam kundër, për shkak se Kina, India kanë arrit me ndërtu një modernitet alternativ që ka arrit me kombinu vlerat moderne, të cilat mbështeten në të drejtat e individit, në arsyen. Shumë kush nuk e quajnë modernitet atë që ka ndodhur në Kinë. Po tash në vadë për perspektives filozofike që dëmë një mbështet. Nëse referohesh të azam për shembull Çarstelorit, ai pretendon që ka modernitetet të shumë fishta, që do thotë kombinimi i traditave lokale me vlerat moderne të perëndimit mund me kriju hibride alternativa të rregullimeve politike, sociale, morale etj. Dhe jo domosdoshmërisht duhet ta ndjekim trasen ose binart e zhvillimit politik të perëndimit. Është për shpejt ky tranzicioni i moralit tradicional në atë modern të ne, edhe janë këto efektet që po i mendoj përmendni? Për shkak ka një farë çështja është se çu po thu shpejt, po është shpejt për shkak se neve na ka munguar një kapacitet historik. Na ka munguar një traditë që mu adaptu në shpërhit në kodekset e reja morale të modernitetit. Dhe kjo nuk është lehtë, prandaj edhe është traumatike. Ta zëm për shembull Si manifestohen këto shprehje traumatike? Po mbi gjitha me këto, me debate, me politika, domethënë të mira në nivel shtetëror, me një leadership politik që më shumë shpreh interesin e publikut se sa që shpreh interesat e konjunkturave vetanake etj. Por po një masë e madhe e problemit derivon pikërisht nga kjo mungesa e kapacitetit historik që ti më u përball edhe me ditë me adaptu prurjet e reja moderniste në traditat tuaja lokale. Edhe është traumatike se suni menaxhon çast lehtë. Faqoj një shembull. Ne shpesh nga një herë gjykojmë në mënyrë anakronike, ta zëm për sa përket e më shembull tipik barazin gjinore. Ne kemi një bashkim evropian, një strukturë eurokratike, diku rreth 50 vjeçare, ose më tepër në fakt prej 50 nishit, afër gjallë 10, që përkundër faktit që ke Francën që ka traditë iluministe, moderniste mbi 300-400 vite, edhe vetë BE-ja, ta zëmë ka një Merkel, edhe me çast plus minus përfundon komplet barazia gjinore në strukturat reprezentative institucionale. Ndërkohë që ne si Kosovë
Okay? Përfasimi madje gjenon mendoj që në opozicion e kemi shumë më të lartë, se sa BE-ja madje po flas. Hani pse këtu mund të diskutohem për sa i përket përfasimit substancial. Po vetëm për më marr si shembull që kjo ka prodhuar madje edhe ka prodhuar do far dinamika skizofrenike, ka prodhuar do far probleme që simi të mujt me i përtyp mirë intelektualisht, kulturalisht, moralisht që me ditë me diskutu në kontekstet tona lokale. Zotëri Bajrami, desha vetëm një pyetje nga unë dhe po e involvoj edhe pyetje në njerëz nga shikuesit, nga pjesëmarrësit në debat, tha se a mund të bëni një dallim mes të moralshmes edhe ligjores. Si përputhen ose shpërputhen këto dyja, mirë po kam edhe një pyetje shtesë, a është morali jonë kryekëput i moralit shqiptar, kryekëput i lidhur me pjesën religjioze, a nënkuptojmë na moralin përtej kësaj? Pyetja që e ndërlidh ligjin me moralin, mendoj se është pyetje shumë e rëndësishme. E hasim shpesh në literaturën përkatëse e cila flet në lidhje me këtë. Unë kështu e shoh këtë ndërlidhje apo shpërputhje mes ligjit dhe moralit. Fillimisht dua të potencoj një fakt gjithashtu të rëndësishëm. Mese ose si gjykohet një vepër, si klasifikohet dhe si shpërblehet një vepër. Nëse e shikojmë nga këndvështrimi i religionit, vepra para së gjithash shpërblehet, gjykohet në bazë të qëllimit, dhe nëse e shikojmë nga këndvështrimi sekularist, vepra shpërblehet, sankcionohet, gjykohet në bazë të pasojës. Që i bie, ta zëmi për shembull, ka dalë zjarri në shtëpinë e fqiut, kam e kam marrë për me shpëtu e fëmijën i cili është në atë shtëpi, dhe kam dalën, njerëzit po presin, kam dalë me fëmijën e vdekur në dorë. Çka është e moralshme këtu dhe si do të mirej ligji me aktin tem? Moralisht, vepra e kryer e imja, e cila edhe nëse ka dështuar, tregon se ekziston një farë norme morale e cila e prek karakterin, e prek shpirtin e njeriut, pa marrë parasysh se çfarë pasojë ka dhe çfarë rezultati. Nga këndvështrimi tjetër, ta quaj sekularist, filozofik, vepra ime kaq sublime, vepra njeriut kaq sublime që futet në zjarr për ta shpëtuar një njeri, shpërblehet për aq sa a ka mundur me nxjerr fëmijën të gjallë nga ndej apo jo. Është shumë më rëndësishme pra se ligji zakonisht kur mirët me strukturimin, me edukimin të quaj në thojza të individit apo shoqërisë, kjo formë e edukimet në shkencë quhet më shumë formë e dresurës se sa e arsimimit apo e edukatës. Dresura për dalim nga arsimimi ka të bëj me veprimtarin e jashtme e cila domosdo duhet t'i përshtatet ligjeve të caktuara në një shoqëri ku ato implementohen. Pa marrë parasysh se ato ligje e prekin shpirtin e njeriut, e prekin karakterin e tij, fizionominë e tij të brendshme apo jo. Ndërsa edukimi në atë kuptimin religios fetar, në këtë rast, në kuptimin islam të fjalës moral, është ajo energji e brendshme e cila akumulon dritën qiellore, dritën e Zotit, mesazhin e Zotit, se njeriu në të gjitha situatat, në çfarëdo pozite që është, duhet të jetë në përputhshmëri me besimin në Zot, në përputhshmëri me ligjet e Zotit të cilat i ka bërë për natyrën dhe shoqërinë, dhe natyrisht dobia e përgjithshme, që niset nga ajo që është vetanake e brendshme, të jetë prezente. Pra ligji do thoshte që edhe ky morali ligjor bëhet për shpërblim. Tash shikoni, nëse ligji mua më obligon për shembull të mos gjindem në një hapësirë të caktuar në moment të caktuar, sepse ligjshmërisht gjendshmëria aty, veprimi aty është i gabuar. Çka kërkon ligji prej individit kur e përkufizon një kohë apo një vend që aty mos të zhvillohet një veprimtari apo të zhvillohet. Në fakt e përkufizon vetëm atë që është profitabile në interes
vetanak ose të përgjithshëm për një moment të caktuar. Por ky ligj nuk është ai i cili e krijon atë arkitekturën shpirtërore brenda njeriut, i cili frymëzohet në atë formë, e që këto vetëm feja ja jep, mendoj une, që frymëzohet në atë formë që edhe atëherë kur ligji nuk e ndalon një gjë, vetë struktura shpirtërore e njeriut, vetë karakteri i formësuar në këtë platformë ligjore e ndalon të gjindet aty. Andaj besimin e Zotit, përderisa po flasim për ligjin dhe moralin, këtë ndërthurje e tyre, apo sa ndikon fuqia e ligjit në fisnikrimin e asaj që quhet morale, është me rëndësi të përmendi, natyrisht, se me gjithë që fe morali nuk është si tërsi vetëm fe, sepse në moral, në strukturën etike, në atë që ka quaj morale, ka edhe elementet të cilat janë ateiste, njerëzore, si qenje njerëzore, megjithatë mendoj se më shumë se vetëm ligji, besimin në Zotin, frymëzimi hyjnor që e fisnikron shpirtin, është shumë më i fuqishëm të ndikoj tek njerëzit në një veprimtari të caktuar, se sa ndikon ligji në formë të dresurës. Pra në formë të krasitjes se veprimtarisë së dëmshme apo të jashtëligjshme të një individin në një shoqëri të caktuar. Zonja, po urra falem. Jo, poenta jam të imet gjithmonë besnik të postulatit dyrkemian të moralitetit është se edhe nuk mund të flitet për përmbyllje të moralit modernist në një vend, kur ndoshta vetë, që është thash edhe më herët, struktura dhe mekanizmi shtetëror i atij shteti për arsye të caktuara e ka toleruar një gjendje prapanike ose primitivizmi. Për shembull, kemi vitet 20 dhe 30 në Kosovë, Shqipnia është rast tjetër, po flas veç për shqiptarët e Kosovës dhe të Maqedonisë, ku ndoshta figura më shkollore e këtij vendi ka qenë Gjeqovi, e që ka qenë teolog, katolik dhe që mbretëria jugoslave ja lejon kompilimin e kanunit të Lek Dugaxhinit, do të thotë një kodeksi tradicional të shekullit 16. Do të thotë po du me dal te ajo impleksja që është bu mes mos interesimit një shteti rigid, modernist, me të modernizu dhe tolerimit që e ka pas ndaj traditës prapanike. Kur po them prapanike, nuk po them domosdo kuptimin pejorativ të fjalës, po tu e krahasu me zhvillimet marramense që ka kanë gjatë në Evropë dhe në botë për kohën. Po tani, ti lem ato vite pas, tani pas vitin 1999. Po, ki drejt, ndoshta narrativi jam ke paksa historicist, ajo që ka kanë gjatë realisht dhe që na përcjellës është një zhvillim atipik ose një zhvillim hibrid, mes kësaj sa thash fillim do të thotë një nënon modernizmi apo si mas dikujnë edhe postmodernizmi e bën vetën, në anën tjetër tradita përpëlitet në tendencën e saj mos me hjek dorë. A është mirë të zhveshme nga tradita dhe të fokusohemi komplet në këto vlera? Po përmendim ta me çdo tradite keqe, dhe kur themi keqe nuk është ndaj farë denominimi prefnor, se edhe Habermasi fol për traditat të këqija, do të me vdek. Çka është e keqe e traditës shqiptare që duhet të vdek? Po për shembull është e keqe në shekullin 21 me psu gruaja prej sopatës. Thotë që kemi pas po mendon që nga një ndërtim morali caktuar vjen absolutisht prej ndërtimit patriarkal të burrit shqiptar. Edhe që ka lënë krejt si lajm i parancishëm, i klikushëm portale dhe aty mbetet. Apo mendoni që morali patriarkal i shqiptarëve ka pru deri në si ftoftësi në bërjen e krimeve? Tash, nuk kisha dash mi pa si shkak edhe pasoj, po janë ato, megjithatë se nga ndërtimi jonë morale dhe funksionojnë. Është mënyra se si arsyetohet, do të thonë se si arsyetohet, po ka me bo edhe me qëllimin edhe me rezultatin, kështu që nuk kisha mu pajtu me atë ndarjen e ngurtë që e bënet ju mes një pozite e cila është shpirtërore, fetare, e cila qëllimin e konsideron si të rëndësishëm edhe tjetra vetëm rezultatin. Mundën edhe studentat juridikut më na tregu që
qëllimi është i rëndësishëm në për vepra edhe kriminale, ashtu penale, është i rëndësishëm qëllimi një vepre caktume. Kisha shku ndoshta te që kjo te ideja e hibride që e përmendi edhe Ardiani, edhe që ndoshta këtu edhe që na bënën ftesën për me kriju një farë ure lidhse, edhe çka nënkupton që ky hibriditet. Unë e përmenda që atë idenë e një farë vernacular që një përmend posaçërisht e rëndësishme për indinë edhe për me mendu momentin pas kolonial. Se unë e mendoj që jo domosdoshmërisht kisha dashur me përdor fjalonin e tranzicionit, e transformimit, sa jo lënë me nënkuptu që jena në një farë lloj tranzicioni derisa nuk arrihet një pikë caktume, po cila kish me qenë që ajo pike përfundume, çka nënkupton që ai përfundim, kur vërtet vazhdimisht kemi një farë hibriditetin vërtet. Që të kthehemi ka hipoteza, në hipotezën një vend thuhet, të shumë të liria në Kosovë shpërfaqet e egër dhe e pakontrolluar, me që mungon kërniza etike, ju nuk pajtoheni, apo jo? Cila është kërniza etike e shqiptarëve sot? Po në mendoj që shpesher që kjo ideja që e egra, e pakontrolluara, është mungesë tash, ju e po e përmeni këtu etikën, është mungesë e etikës, po ajo mund të shifet si mungesë e etikës prej atij burit që e kap sopatën. Jo, në të regoni... Do me thonë, edhe arsyeton pastaj një vepër tillë, se është ajo pozita e babës e burit që pastaj e kontrollon shoqërinë e cila ka me qenë morale. Në momentin, për shembull, kur e shohim ligjin edhe kur ligji është shprehje e moralit. Ta marrim shembullin e ligjit në Kosovë, i cili amandamentohet shumë vonë për drejtat e kategorive caktuara të dala prej luftës, edhe shumë vonë amandamentohet për me përmbajtje dhe të mbijetuarat e dhunës seksuale gjatë luftës. Kjo është kryeput ajo që është shprehje e moralit, e normave, e një rendi normativ. Për shkak se ai ligj nuk i ka njoft ato të mbjetume, për shkak se e ka konsideru, ka qenë e pamoralshme, ka qenë e pa mendume mu konsideru një diçka e tillë. Edhe ka qenë morali që e ka ndalu një njohje të tillë ligjore. Edhe shohim shpeshherë që ligjin të vërtet i reflekton bindjet e politikbërësve, e ligjbërësve, për ato e pushtetit, për ato se çka është e moralshme ose jo e pamoralshme. E kjo shpeshherë shkon në rujtjen e subjektiviteteve, subjektit të caktuar politik, edhe të pushtetit caktuar politik. Me thonë, po. Profesoresha, nga këndvështrimi i saj nuk u pajtua me atë tezën të quaj, atë që unë e konsideroj se me gjithatë... Që ta përmbledh, po thotë se këto normat religiose që e ka ndërtu moralin kohë më parë, gati janë se të papërdorshme në shoqërinë tonë bashkëkohore, apo jo? Mos pajtimi i saj nga këndvështrimi nga i cili flet, ndoshta është i qëndrueshëm. Megjithatë, për me lëshue temën kështu në tokë, edhe me e kuptu së pakone, jo vetëm shikuesit tuaj, e shtroj një pyetje. Nëse ligji, sipas që e përmendi profesoresha, është moral ose është imoral shumë, shtrohet pyetja çfarë mund të themi për ligjet e Gjermanisë naziste, e cila i ka justifikuar të gjitha veprimtaritë e veta. Po ligjeve tona. Jo, unë nuk po them që ligji është domosdoshmërisht imoralshëm, por ligjet janë pasqyrim të rendit të caktuar shoqëror. Edhe për atë arsye, unë nuk kisha dashur me fol as për një qenje njerëzore universale, as për një moral universal, se si antropologe në vërtet edhe nuk kisha dashur me relativizu, se nëse shkojmë në relativizëm kulturor, atëherë kemi të pamundur me pas pozicion politik. Nuk po them se gjithkush të vetën sipas vetës. Nuk po e kuptoj, a jo universale apo jo relative? Po konsideroj që, jo, nuk po du me që në relativizëm, edhe nuk konsideroj që ka natyrë universale njerëzore, për shkak se si antropolog na e dim që nuk ekziston një diçka e tillë. Për shkak se edhe familja, e cila neve na duket si një institucion universal që e gjejmë kudo në botë, për shkak të formave të ndryshme, shprehjeve ndryshme që i ka, njëjtë nuk konsiston në një universal. E njëjta është edhe për moralin. Kështu që relativizmi atëre kish me thonë që po, socializmi nacionalist i Hitlerit mundet mu konsideru i moralshëm sipas normave dhe vlerave që i ndërton brenda asaj ideologjie. Unë nuk po pajtona me ato, vetëm po them që ligji e reflekton në një rend
moral të një shoqërie me cilin jo gjithmonë pajtohemi. Edhe këto është nevoja e pozicionit politik për me mujt me kritiku atë rend moral për me transformu atë. Se nëse nuk ka mundësi me transformu, atëherë krijojmë... Profesori po thotë se disa vlerat kaluare që janë më të mira dhe nuk ka nevojë me u transformu fare. Po janë më të mira për globalisht për burrat e bardhë, klasës mesme se klasë. Është kjo vërtet profesor? Qofse moj vetëm ta përfundoj mendimin me që pa tjetër. Ligji jo domosdoshmërisht është i pamoralshëm ose antimoral. Normalisht. Në të njëjtën kohë jo domosdoshmërisht prodhon vlera morale. Ligji mirët me dresimin. Dresim e quaj krasitja e veprimeve të një njeriu të cilat nuk kanë të bëjnë me interesin e përgjithshëm të atij vendi, vetëm të atij vendi. Ligji mirët me një hapësin të caktuar geografike, brenda kufive të një shteti, apo të një organizate të caktuar. Ajo çka është më e rëndësishme këto, që unë dua të fokusohem në të është, ligji si ligj, a prodhon moralitet i cili në mungesë të ligjit, për çfarë do arsye kur reduktohet influenca e ligjit, çaj moralitet që ka ardhur nga ky ligj ende është prezant tek njeriu. Këtë nuk mund ta bëj. Dhe ai i cili pretendon apo mendon se ligji krijon moralitet deri në atë mas, dhe ne mund të përmendim edhe terminologji të shtetit tonë. Ligji në Kosovë, i cili është aktual, të cilin e dëgjoj vazhdimisht në formë referenësh se është më i miri e këndeje, megjithatë nuk po gjen shtrirjen dhe implementimin e tij. Ligji i cili unë po dua të flas dhe i cili krijon norma morale të përshtatshme për të gjitha vendret, por edhe për Kosovën dhe për të gjitha kohrat, është vetëm ligji i cili ka sekuenca universale. Universaliteti në rrafshin moralit është universalitet i cili frymëzohet apo vije nga ligjet hyjnore të Zotit. Duhet të dilet jashtë hemisferës njerëzore, e cila është ndarë në zona gjeografike, historike të kohëve të caktuara, që të vihen, domethënë, parime universale të moralit, e cila nevojiten edhe neve tek ne. Do vim prapë të jo vetëm e kam një ju thatë se vlerët caktuar me rendit kalum ka qenë, si me thonë, një farë kujdesi i fëmijëve për prind. Ndërsa profesoresha Luci tha që këto lloj mendimesh për lavdimin e të kalumes vinë për shkak të pozicionit tuaj si burri i bardhë në Kosovë. Si burri? Jo, nuk e thash specifikisht, po a mendoni ju që unë thash dikush i mbron vlerat të kaluarës, ju thatë po i mbron ndonjë burr i bardhë. Nuk mendoj që janë domosdoshmërisht i mbrojtje, mendoj vetëm po është vlerë kalume. Jo, madje edhe sot për shembull. White man. Jo, tash unë nuk moj ndonjë pozicion vleror. Unë po mundohem thjesht me marrë një pozicion më akademik, me një lloj neutraliteti në raport me ngjarje dhe me evoluimet. Profesor, lavdimi juaj disa nga vlerat kalume, a vjen për shkak të pozicionit tënd si burr i bardhë në Kosovë? Unë të paktën me sa mbaj mend nuk glorifikova asnjë praktikë tradicionale. Unë më shumë kisha pas mundësi e kapacitet sot me fond është për praktikat e këqija, që dhe vallumi pa kuptim kështu priftëror të traditave tona, se sa për ato në të mira, sepse ne jemi këtu, po mënej, marrë si për ne është që mi u shmang traditave të këqija. Po gjithësisht po ekziston një nihilizëm i vazhdueshëm këtu, gjithçka e kalume është. Jo, unë jam kundër kësaj. Definohet këto, profesor, definohet atë çka jemi të quajtur morale. Moral, çka? Këto e definojmë individualisht secili. Jo, do të me pas një së paku në debatin tonë këtu, për moralin të cilin po flasim, cili është ai? Për ju mund të jetë tjetër, për zonë Luci mund të jetë tjetër. Shiko, unë si e shoh, në fakt Nita ka një point shumë drejt kur relativizoi përdorimin e konceptit të tranzicionit për shkak se në mënyrë presupozon një fatellosi, një qëllimi që ti ke marrit përmes këtij tranzicioni. Megjithatë, nëse shkarkojmë prej kësaj dozës ideologjike, thjesht me tranzicion po në kuptoj pikërisht një farë kalimi, një farë shndrimi gradual të disa kodekseve morale të cilat ti ke kultivuar me vitet tona në shoqëni, edhe tash ti duke i transformuar qoftë me dashje, qoftë
pafadashje. Shumë prej aspekteve të njësë prej barazisë gjinore, nuk mëne që kur popull ka pas bashkështu në një prirje për me i vendos gratë në pozicione egalitare me burrat, mirë po pashmangshmërisht kjo ka më ndodhur, për shkak se është proces në cilin po fitohet gjithnjë më tepër përkraje edhe nga forcat intelektuale, edhe nga forcat politike e tjera e tjera. Kështu që në këtë kuptim po më thjesht ky procesi i shndrimeve të disa vlerave, disa praktikave tradicionale, drejt disa vlerave, praktikave moderne, është thjesht një farë gjendje anomike. Nuk po them se gjendja aktuale është gjendje pa moral, po është gjendje anomike, saksi në kuptimin dyrkemian fjalës, se diskutuam më herët edhe me Fatlumin përpara se me hinë debat. Pra gjendja anomike pikërisht presupozon që tranzicionin ku shpërbërja e strukturave të vjetra tradicionale, institucioneve tradicionale, nuk evoluon gradualisht ose paralelisht me etablimin ose me ndërtimin e strukturave ose institucioneve të reja. Po ma një shembull me morali individualist, modernizmi, mbi gjitha fundamentohet mbi procesin e individualizimit social. E përmendëm ajo që morali individualist është morali i të drejtës. Sociali ka të drejtë me e kërku kënaqësinë, me kërku karrierë, pavarësisht detyrimeve të tij në raport me kolektivin. S'ka mo detyrime kolektive në moralin, sidomos po flas për familjen, fëmijësinë, farefisin e tjerë e tjerë. Edhe tash çka ndodh? Ti nga njëra anë përmes institucioneve moderne, çfarë është shkolla, fakulteti, madje çerdhe prej fillimit, duhet me gatu individ, subjekte që janë të aftë në mendu për vetveten. Për shkak se shturja e strukturave tradicionale, çfarë është familja, e krijon krizën e mungesës pikërisht të familjes për me eduku njerëz sipas paradigmës së vetanake. Ke parasysh. Tash nga një anë ti e ke shpërbë familjen si një farë garance politike, ekonomike, edukative, nga ana tjetër ende s'ke kriju institucione çfarë është arsimi për me kriju, për me gatu, për me prodhu individ që janë gatshëm e marrë mbi supe fatin e tyre individual. Kështu që kjo farë jo paralelizmi, kjo farë mos ekuivalence e zhvillimit që ndoshta është efekt ansori çdo modernizimi, është ajo që mua më preokupon më shumëti, që ka prodhuar çdo farë gjendje shizofrenike, gjendje traumatike që ne po jetojmë. Dhe nuk bën ne më në grosken e kësaj gjendje aktuale, edhe me akuzua çe modernizmi çana e boni grave tona, ç'a modernizmi çana e boni trive tona etj etj. Jo, këto duhet pa edhe pikërisht si rezultati një procesi tranzitiv që nuk është shumë mirë me akomodu vlerat dhe praktikat moderne me shpërbërjen graduale të strukturave tradicionale, çfarë ka qenë familja madhe e tjerë e tjerë. Veçidu pak tu avokatin i djallit, se në momentin kur tha Ardiani që gratë tona 30 tonë, kjo me njëre bënditu në përmjet gjuhës përdorën që pozita prej cilës flet është pozita normative, do me thonë është poseduse. Jo, unë vetëm me reprodukova pozicionin dominant. Kujna ju ka bo neve burave që që na u bo. Nuk po mendoj që ti unë vetëm, unë sakë që reprodukova pozicionin dominant. është kjo, do me thonë, është qaqe mishrume, është qaqe pjesë për diqëmëri, sa shumë është e naturalizume, sa që është vështirë edhe me njoftësi të tillë. Unë kisha me thonë që ndoshta është një pjesë tjetër e diskutimit që na ka ikë, edhe që ka me bo me një shënues tjetër këto që nuk është domosdoshmërisht që është shturje e familjes, po ka një transformim të familjes, po është në vërtet tregu. Edhe është kapitalizmi, se nuk është vetëm ideja e mungesa e taj individi i cili ndërtohet në për disa parimeve të cilat janë kapitaliste. Nuk është këtu vetëm ndërtim i demokracisë, po është ndërtim i një randi politiko-ekonomik, se që ky rand politik e kërkon edhe një rand tri, po e kërkon, ose e sjell vërtet, ose sillet nëpërmjet kapitalizmit. Edhe shpesher në çfarë tranzicioni, na e kemi mendu tranzicion prej socializmit në demokraci, po në vërtet është prej socializmit në kapitalizëm. Ku njoni kemi dash me pasi rand ekonomik neutral, kapitalizmi universal, global, si diçka e natyrshme e njeriu të është i shtym për profet e tjera tjera. Do thonë ideja e individit nuk vjen domosdoshmërisht prej një nocioni të individit pa e mendu individin edhe si qenje ekonomike.
nuk është vetëm qenie politike. Edhe në të vërtet ka me bo me mënyrën se si shërbimet e caktume në të vërtet futen në treg. Që ajo, se nuk ka këtu shturje në të vërtet të familjes, ka shturje dhe të institucioneve, se që ka shofim, jo vetëm në Kosovë, edhe në krejtë Evropën lindore, është privatizim i mirëqenjes. Me thonë ku, gjitha shërbimet cilat ma heret jo në ofru pri shtetit, qoftë qerdhja, kujdesi për të pleq, për të smur, në të vërtet privatizohet dy fesh. Ose vendoset në treg, edhe vetëm klasa e lartë ekonomike mundet mi ble ato në treg, ose privatizohet në hapësinën e shpis, ku gratë e kryin të ashkët punë, po pa pages. Edhe kjo është ajo i cili rendi sot me kapitalist në Kosovë, në Evropë lindore, po edhe globalisht e ka pru, ku munges të subvencionimit të shërbimeve tilla, pri anës të shtetit, jo në gratë ato cilat e kryin këtë punë pa pare, edhe ose shpresat ma të larta e blejnë në treg, po një treg i cili nuk është i kontrollum, ku prap jo në gratë ato cilat i ofrojnë këto shërbime, qoftë si dado, qoftë si pastruse, qoftë si qka do tjetër, një treg ku punëdhënësit nuk japin kur farë llogarie ndaj, kështu që na nuk jemi një shoqëri ma e mirë, për shkak se çka kemi bërë është që e kemi në relacion me drejtat e punëtorëve. Na po shohim individ, po nuk po shohim individ cilët në të vërtetë kanë drejta dhe si punëtor. Shohim nana, babë. Vetëm në mend, s'jemi shoqëri më mirë, po thoni. Jo, nuk jemi. Se hipoteza thotë të njëjtën, s'jemi shoqëri më mirë, e ju jeni kundër hipotezës. Jo si pasoj e shturjes moralit. Nas jemi shoqëri ma e mirë për shkak se kemi ndërtu një moral i cili është largimi nga morali i skaluar, sa nuk kanë ndiku me qenë shoqëri ma e mirë. Edhe patriarkale. Kemi ndërtu një moral caktum, jemi të ju transformu në një rend tri moral, i cili është i shtym prej profitit, edhe prej vlerave shumë tjera që u përmendën. Po, është gjithsesi më e mirë se i kaluari. Që ky moral në tranzicion që jemi të ndërtu? Cili moral? Që moral në tradicion që jemi të ndërtu, që kemi lëviz prej që ati morali tradicional, religios në shta, që morali propërëndimor. Po s'ka qenë religios, mundemi mi thonë religios, nëse dojme vendosë me thonë që morali religios është ai cili na ka shty. Ta marim shembullin e viteve 89, 91, 92 me lëvizjen e pajtimi gjaqeve. Nuk ka pas me bo me moralin religios. Jo, s'ka pas, nuk ka pas me po. Është rast shumë i mirë për me kuptu se si në të vërtet, jo vetëm në Kosovë, po që për marim rastin e Kosovës, po kudo tjetër, tradita nuk ekziston në diçka që është e kalume. Tradita gjithmonë përjetohet në përmjet të së tashmës. Edhe që shka diri të ideja pajtimi gjaqeve, po më të kanë qenë gra, ato cilat e kanë fillu, mirë po. Ideja është që këto janë disa praksa të prapambetuna, cilat na duhet ti eliminojmë me qëllim që të shkojnë për para. Për me shku për para është për me shku në Evropë. Po thoni ju që ekziston një moral shqiptar i zhveshur komplet nga pjesa religioze, po thoni se ne... Jo, si i zhveshur për pjesës religioze, jo mirë, po një synim edhe praksa për një kulturë shqiptare të ndërtume religionit. Ma pan-fetare, po, definitivist. Fatlo? Po, sepse... A mundesh me definu pak çfarë morali, ekziston moral shqiptar që është i zhveshur nga kjo pjesa fetare? Po të paktën në këtë pikë kapitalizmi e ka përplotësuar komunizmin. Do të thotë se edhe komunizmi më herët e ka përplotësuar përvojën moderniste në Jugosllavinë anarkiste, sepse më falni po nuk punam ju nda këtij procesit historik të 100 vjeçarit që kena kaluar, sepse pak a shumë gjithçka që ka ndodhur, këtu ka ndodhur brenda këtij 100 vjeçarit fundit. Do thotë që përballja tradit modernizëm është komplet produkti i 100 vjeçarit fundëm, edhe tash te puna e fesë do si do periudha pas viteve 70 për të mos thonë me zavencu fejnë totalisht e ka zhvendos. Mirë po, praktikat fetare, praktikat tradicionale, kodekset e këqija kulturore asë dhere nuk kanë mbaru. Një ta përmeni do të të ndërfuten në fakt edhe ekonominë dhe politikën këtë drejtim, do të të paka shumë atë parimin marxist ekonomi politik. Unë do të këshali edhe me kibernetikën, për shembull, me teknologjinë informacionit dhe komunikimit, që po ashtu është rrisit e ne dhe që po ashtu ka orë me kapitalizmin. E që po ashtu është i besatu me qëtë
vazhdimësinë e traditës hibride, sepse ne kompjuterin e internetin e që po dhja të gjana tjera i gjojmë edhe, sa di gjojmë edhe fshatrat më thella, po kodeksit të njëjta kulturore, me gjithë se kanë pësu, po, kanë lëviz, halon bjetojnë. Te fatlumi më herët tha që duhet të largojmë traditat e këqija. Cilat janë traditat e këqija dhe me çka me i zaventu ato? Po, kur e përmena shambullin e rastit me Sopot, ai për mendimin tam nuk ka qenë një lajm që mund me fut te kronika e zezë, sepse ne jemi një vend shumë i vogël që me konsideru një rast till për kronikë të zezë, do të thotë. Nëse ndodhën në një territor si Rusia, e kanë komoditetin me fut të kronika e zezë, sepse është në i farë humptire atje që du të mu marë ai burokrati i provincës me atë qashtje. Po, nëse në rast i tillë, se nuk përdi jasë bashkë, ku marru vendin ku ka ndodhë të në Kosovë, po nëse ta zojmë ka ndodhë në klinë, edhe ne jemi krejt indiferent ndaj sajna, kjo shumë problematike. Pse jemi indiferenta? Po procesi i modernizmit ka mbeti pa përfundum. Dhe pasojat që kanë ardhë me 89-ën e me pas luftën e këneja, dhe narrativi kapitalist nuk është se i ka mbulu këtë zbrastësira. Ta marim për shembull veç transportin rrugor, që po ashtu ka mbeti pa përfundum të këneja. Dhe t'i ki raste ku një pjestar, një qytetar në Prizren vdes pa ditë për ekzistencën e fshatrave në ashta për rreth Prizrenit. Sot nuk është situata as tragjike, po në kalumën ka qenë, sepse gjithçka ka mbete përgjysmume. Dhe pasojat e kësajna i vrejna edhe sot. Fatlum, nëse ju të kronika e çfarë duhet bëjmë me lajmin se gruaja u vra me Sopot, si duhet ta trajtojmë si shoqëri? Po si shqetësim gjithë shoqëror. Do të këtu mas pari ke pas indiferencë totale, mediat e bojnë detyrën e vetë, mirë po të qarqeve që pretendojnë të jenë intelektuale, nuk kumë pa na i farloj buje për mendimin tam, ajo është dasht ditën e nesër për me i mu sheshet edhe me i shku punës deri në fund. Të paktën me kutet mia. A do t'ishte e moral me kutet mia të përgjithësisë, po definitivisht sepse ndryshe nuk prosperohet. Unë s'ka shokon në këtë çështje është se duke qenë mediat prirura për skandale, për skandalizime, këto është dashur me pas top line, ma gjatë kronikë pse nuk ka ndodhur. Bile mas poku po mendoj që mund t'jetë si motiv i konservimit një pushteti patriarkal që mos me provoku sentiment antifeminist e tjerë. Mu së më mërmenda që për që kjo, se nuk ka ndodhur për mua shokuse, pra po thëmë për të vetën arsye se këto media, së shumisa për të nësë pakën, së du mishti këtë me një kalup, janë prirura për skandalizime dhe kjo kishtë me qenë një rast shumë tipik për diçka të tillë. Po që kemi vidu media, sepse Fatlumi po thotë që duhet me i skandalizuar. Po nuk ndodhë për shkak se shifet si çështje e moralit, nuk shifet si shkelje e ligjit, nuk shifet si një abuzim i tillë, po shifet që ka pas me bo me moral. Edhe në momentin kur vendoset në rrafshin e moralit, atëherë dhe relativizohet. E vërteta është se kokë soloj me shumë. Moralit domestik të familjes. Këtë rast specifik, unë nuk ka boje honë shumë, është të vërtet, mi por rastë të tjera të këso loj formave brutale, dhunës, nuk relativizohen, ashta nuk arrin me të përtu në media se që e mbyllësia nuk e lejon me dalin media, jenë të panumërt, për që ata shqetësimi është... E fundit është që jeta e një gruaje nuk konsiderohet si një të rëndësishme si jeta e një burri në Kosovë. Kjo është diçka që duhemi me, mas pari duhemi me pranu. Po që me nuk e ka konsideruar një të rëndësishme si një burri. Unë e di edhe rast kundërt, plotësisht kundërt, ku ta zëmë për shembull një burr është vrarë nga gruaja, bile në aleancë me vajzën. Edhe kjo s'ka pas bujë mediale, po as vetë qyteti nuk është. Po prandaj po shumë problem me relativizuar këtë masë, më thon gruaja, jeta e gruas nuk është me kemi x numër të rasteve të grave cilat janë të vujdenin prej 20 vite, burgem, për vepra tilla, ndërsa maksimumi nuk e di mos flas tash për mend, si cili është jep për vrasje ka 2 vite, 3 vite, ose asnjëherë nuk janë përfunduar raste. Do të thonë, ka një mangësi shumë të madhe të gjyqtarët, cilët nuk punojnë sipas ligjit, nuk funksionojnë sipas ligjit, po sipas një farë kodim të moralit, të asaj që ajo e ka lyp.
Ajo e ka lyp edhe kjo është mënyra se si atë fjetohet. Unë kësha pas dëshirë me ndërhy edhe këtu është ku njëjtë edhe vjen edhe feja, Shka po thot zonja Luci. ku arsyetohet nëpërmjet normave fetare. Jo vetëm të rasti konkret, po kjo profesoresha po thot se ne nuk i bëjmë kaq tragjike këto vrasje të grave për arsye se në vetdia jonë edhe të gjyqtarët madje po thot moralisht jemi të ndërtuar ashtu. Domethënë morali i kaluar as na ka ndërtuar në atë formë sa që ne edhe këtë rast tragjik e marrim me nonshalancë është. Po mos u lidh me rastin, vetëm me komentin e saj se është morali i kaluar ka shiftop në raport me gruan edhe. Unë jo me vlerën e njerit, po geografia lun shumë rol sepse jemi vend përsëris edhe në tepër i vogël dhe me lon një lajm tillë veç në kronik zezë ose në klikushmëri është na shtavrasja e dytë që i bëhet asaj. Thotë se kur ngjanë në Rusi është territori i madh. Mua më shumë po më intereson, domethënë ju po e vendosin në kontekstin që për shkak se jemi moralisht të ndërtuar, kështu si jemi, për shkak të moralit kalum, ndodh që është ndodh. Jo, nuk është vetëm morali kalum. Unë mendoj para se morali kalum. Lutem përgjigju këtu se po unë mendoj se tek ne tek shqiptarët, në përgjithësi tek shoqëria kosovare, kjo shoqëri është duke kaluar në për një periudhë krize serioze morale. Pa marë parasysh se si do të definojmë moralin. A do të japim sekuenca edhe religioze, fetare, islame dhe të tjera. Ka dhe tjera Apo do të, po, pa tjetër, religioze, po them. Apo do të lemi vetëm të gjveshur nga këto ndikime. Si moral i tillë që është tek ne, është në krizë. Në krizë duke filluar nga jeta jonë në familje. Kur s'ka qenë në krizë se tani është në krizë? Krizën e ka shkaktuar, përveç të tjerave, e ka shkaktuar edhe kjo periudha transfer, e cila nga një shoqëri e cila ka qenë patriarkale, por jo religioze, jo fetare, bëhet qëllimisht. Po është në klapa, fjallën qëllimisht. Bëhet gabim i madh kur thuhet se në të kaluarën morali apo jeta e shqiptarëve ka qenë e strukturuar, e programuar nga influenca e fesë. Feja në 30 vjet, 40 vjet më parë ka qenë shumë më pak e panjohur se që është tani. Andaj edhe ndikimi i saj në rrjedha shoqërore ka qenë më i vogël. Tani jemi më fatar, nga se e njohim fejen më mirë. Ajo e cila ka shkaktuar këtë moral dhe që don ndërhyrje të patjetërsueshme janë kushtet ekonomike në të cilat po kalon populli shqiptar, janë kushtet politike, divergjencat të cilat janë krijuar në mes dy rrymave kryesore të cilat sot e përçojnë gjithë globin e botës, lindja perëndimi, veshtrimi i pyetjes që bëhet se ka duhet të shkojnë shqiptarët, që unë e konsideroj një ndër më tendencioze që mund të bëhet, a duhet të shkojnë ka lindja apo ka perëndimi, pa e definuar në fakt se çka është lindja, çka nënkupton me fjalën lindje, Japonin, Indin, Arabin, Turqin, Bullgarin, apo diçka tjetër si fe, si krishterizëm, dhe nga ana tjetër perëndimi i cili vije me vlera të pa definuara dhe të pa njohura, por që qëllimisht nuk definohen. Të gjitha këto kushte në të cilat po kalon kombi shqiptar në përgjithësi dhe Kosova në veçanti shkaktojnë trauma, spoj, shkaktojnë po mendoj shkëndija, si? Shkaktojnë probleme të cilat reflektohen pikërisht në sjelljet tona. Shiqoni, ne kemi shtëpitë tona, i kemi familjet tona. Shiqoni me se miremi sot me fëmijët tanë dhe me prindërit tanë, me se miren me neve. Cilat janë problemet të cilat i diskutojmë në familje, cilat kanë qenë më parë. Hareja, busqeshja, gëzimi, vizita ndërfamiljare, humaniteti, të gjitha këto pjesë të cilat janë të asaj shkaqquaj morale, janë tani më shumë prezente, më të fuqishme, apo kanë qenë të kaluarat. Në një periudhë në të cilën gjindemi ne, politikisht të pa definuar,
gjeografikisht të papërcaktuar. Politikisht definuar jemi qytetarë të Kosovës. Historikisht të papërfunduar. Ekonomikisht me shumë probleme. Në rrafshin shkencor, me rezultate as pak të dëshirueshme, natyrisht se të gjitha këto katrahura ndikojnë në vetdijen e njeriut, nga ndej si energji që është në trupin në lëvizje, në sjelljen tonë, që po e quajmë morale, e cila bie ndesh pikë pari me interesin tonë personal dhe shoqëror. Nëse më lejoni, dua qoftë edhe vetëm shkurtimisht. Sipas parimeve islame, apo në islam, fjala moral në gjuhën arabe thuhet khuluq, nëse më lejohet. Ndërsa ajo që është trupore e jashtme është khalak. Vetëm një A dhe U ndryshon aty. Sipas kësaj, me që është nga e njëjta rrënjë, sikurse që është edhe fjala din, fe, nga fjala dejn, borxh dhe medenie, civilizim, që lidhet ajo që është e mbrëmshme me borxhin që ja kemi shoqërisë dhe si tërësi që e krijon një kulturë dhe civilizim, kuptimi esencial i fjalës fe, edhe tek fjala morale. Khuluq, ajo që është e mbrëmshme dhe khalaq, ajo që është e trupëzuar nga jashtë, janë të ndëlidhura aq shumë sa që në momentin kur i shkëput këto dy segmente, të del një karikatur njeri përpara. Sepse njeriu nuk është vetëm qenje materiale, nuk është as vetëm politike, por nuk është natyrisht qenje politike materiale. Por pikës pari, sipas tyre parimeve nga të cilat unë po flas, njeriu pikës pari është një bashkim i asaj që quhet shpirtnore, hynore, qiellore dhe asaj që është trupore, fizike, toksore. Se herë që bëhen dallime, apo se herë që i qasim njeriut nga një këndështrim i vetmuar, njeriut edhe i krijojnë probleme edhe në paraqitet një problem i pasgjidhur. Pra, normat morale tek ne, të cilat unë i quaj janë në krizë, janë pikërisht për shkak se njeriu sot shikohet, shqiptari, qytetari i Kosovës shikohet vetëm nga këndvështrimi materialist. Sa është i fuqishëm ekonomikisht, sa është rahatue ekonomikisht, çfarë vendit të punës ka, me kënë ka lidhje dhe kënaqësia totale e njeriut varet dhe mbështetet vetëm në pozitën e tij materiale, që konsideroj si të gabueshme cilësimin e njeriut, apo kënaqësisë së tij, apo fisnikrimit të jetës së tij vetëm nga ajo se sa është rahat materialisht. Edhe po ta marrim edhe po që se marrim për të mirëqenë këtë dualizëm të njeriut si shpirtëror dhe material. Unë nuk mendoj që të paktën tradita mos flasim feja ka arrit me funksionu po ashtu në mënyrë dualiste për këtë qenje. Për shkak se feja sidomos në hierarkinë e kënaqësive, nevojat biologjike, nevojat trupore, kënaqësitë fiziologjike, këça i ka sakrifikuar për kënaqësitë shpirtërore. Shpeshherë thuhet bile për traditës platonike që trupi është burgu i shpirtit. Pra, tradicionalisht trupit i është mohuar në mënyrë sistematike e drejta për më prodhu kënaqësi. Bota moderne synon me përmbys të paktën që verzion dualist të traditës, që mbadi me Foucault, kjo merr tash një formë tjetër poetike, ku thotë që në fakt shpirti ka qenë burgu i vazhdueshëm i trupit, sepse duke u marrë çast shumë me shpirt, trupi është lënë anash si prodhues dhe si burim i kënaqësisë. Kështu që ajo që sot kush dominon, trupi apo shpirti sot? Tash është të vërtetë që vlerat hedoniste janë duke e dominu. Materializmi është duke e dominu. Dhe kjo mendoj që është pikisht rezultat, mbase jo i vetëm, i pikisht kësaj hierarkie shpirtërore të traditës në raport me trupin. Sepse trupi në mënyrë të vazhdueshme është mohuar ajo e drejtë. Edhe sot kur ti çlirohesh, kur ti të ofrohen unë prapë them kjo, unë pak në kështu perceptoj që ka me qenë periudhë kalimtare drejt konsolidimit të një morali të ri. Për me përforcuar argumentin, vetëm edhe një përplësim në raport me interpretimin që mi bani Nita për familjen.
Unë mendoj që familja e madhe në Kosovë ka tendenca tepër të mëdha të shpërbërjes. Kur po flas me këtë, nuk po flas kështu me ndonjë tën moralizues, po thjesht po flas nga një perspektivë që e sheh familjen duke ju reduktu gjithnjë më shumë funksionet e saj vitale që i ka pas në politikë, në ekonomi, në edukim etj. Etj. Dihet tash i qarshëm që familja ka qenë njësi ekonomike për shkak se kanë bo fëmijë shumë, fëmija kanë qenë në kraj punës e tjerë, po nuk ka qenë në kraj punës, dhe ata kanë qenë edhe forcë garancë e strehimit politik në kuptimin më të gjanë fjales. Ka qenë njësi edukative. Pse ka qenë njësi edukative? Sepse përmes familjes është prodhu antari i ri, cili ka me riprodhu më pastaj, si me thonë, qato vlera familjare e tjerë. Dhe tash, kur kemi një shpërbërje të këtyre funksioneve, të këtij institucioni që ka qenë fundamental, bosht, kulturor, i riprodhimit të atij morali tradicional, dhe ne duke mos qenë të aftë të më kriju institucione të reja, ne po dinë çfarë arsyemi jemi duke kriju, ne jemi duke prodhuar tash që të fakt krizën, që është rezultat po themi kësaj mos ekuivalentimit të dinamikave shpërbërjes së traditës nga një anë dhe krijimit të institucioneve të reja. Ne kam pasur të më mirë të merrem ndonjë opinion kushdo që jo domosdoshmë feja shkon me familje, nëse janë komplementare me familje. Jo, do të thësh se fillon një temë tjetër. Në Islam, profeti i Islamit është detyruar me luftu me familjen. Po vetëm se kjo kornizë morale që është mirëmbajtje për familjes të madhe, e që tash familja e madhe nuk ekziston, është zaventuar nga një moral i caktuar son. Do të thotë në një farë forme është shpërbo farefisnia, ose ai që tradicionalisht i kanë thënë bashkallaku. Ka mbet familja. Po, është në kuptimin e ngushtë. Familja absolutisht jo. Do të thotë është ta kthejmë pranë te tema për trupin. Është nashta kurma ndikuese se po vetëm ngritet si për shpirtin, okay, më falni, po. Po do të thonë profesorit paktën ashtu se po kuptojun, po e paraqet si problem për faktin që kur është shpërbë që kjo strukturë e vjetër nuk është e zaventsuar me kurrë të re. A kemi një zaventsim të kësaj shpërbëre, kësaj strukture, a kemi një zaventsim? Po, për mendim tanë kemi veç një rrshitje në provincializmin e ri, do të thotë ku do të thotë familjariteti i kontaktit, edhe nëse nuk është drejt për drejt kushëre ose diçka, vëlla ose antari i familjes së ngushtë, është i afërm ose i afërt. Do të thotë në një farë forme. Po, mbase s'po jemi qartë, po duhet të thonë që bazuar në hipotezën, profesori po argumenton që ajo tradicionale megjithatë ka funksionuar edhe ka qenë një farë zinxhiri edukues. Ju jeni kundër hipotezës. A mendoni se është zaventsuar me moralin e ri, po them, perëndimor në Kosovë, familja e madhe edhe? Jo, absolutisht. Do të thotë temeli moralit perëndimor është individualizmi, ai tani mungon. Mos thomë individualizmi në formën e ideologjizuar, po individualiteti, do të thotë. Po pse mungon? Po do të thotë edhe kur është i dhënshëm, edhe nuk arrin me prevalu në kuptimin që me sjell vlerë kështu me është mendoj që moderniteti gjithkund është hibrid. Na po e marrim si shumë të ngurtë idenë e modernitetit është restriksionet e misionit me është një farë lloj, është një farë negocimi, është një farë negocimi i vazhdueshëm. Është koha eurocentrik moderniteti, kështu është përcaktuar. A është keq? Gjithmonë po mendoj që ne nuk duhet me identifiku modernizmin me perëndimin. Po unë po shpreh vetëm mënyrën se si këtu perceptohet tek ne. Edhe ti hiqe modernitetin, në fakt modernizmin, për popullatën mjafton më kon perëndimi atje. Po tash dorën zemrën më fol kështu që thonë ka del shpirti, ne jemi ndoshta popull goxha i vogël me kapacitete tepër të vogla kulturore, ekonomike, politike për më shumë me ofru ndonjë modernitet alternativ. Okej, po ajo që mu po më pengon, ta po flas ndoshta me pozicione pak më vlerore, është që ka një farë hyjimi kështu kulturor, dhe për me përvesu ndoshta kësaj mënyra anakronike të pabalancume praktikat reja moderne edhe një farë stereotipi që çdo gjë që vjen nga tradita është e keqe dhe çdo gjë që vjen nga perëndimi është e mirë. Dhe mu kjo më bëngon, një farë stereotipizimi, një farë dualizimi i panevojshëm. Unë thjesht po e shpreh që perceptimin dominant që është në këtë shoqëni, kur gjë më të tillë. Kushdo që e ka mikrofonin edhe dëshiron me jap ndonjë koment, lirisht le shpreh. Kushdo bartën e mikrofonin kështu. Po jenta jam që do të thotë që vetëse atë idenë e farefisnisë dhe familjes zone ka zaventsu, ai do të thënë në termat një autori provincialiteti i ri, do të thotë se nga familja, po, absolutisht.
Është si një vallë Një strehimi, restrukturimi i ri që garancë. është gjithësisë Jo, provinciale absolute dhe jo. se te i kalën familje. Jo. Kemi një koment, lutem. Unë mendoj se Afroj vetëm pas se të shpresh mendimin, afroj mikrofonin e fol me zë pak më të madh që të dëgjojmë gjithë. unë mendoj se nëse të dy taborët pajtohen se ekziston Zoti dhe Zoti është i përsosur. Atëherë ndohen feja dhe logjika. Mendoj se feja dhe logjika nuk ndohen interpretimi fetar dhe interpretimi Të lutem logjik. mbaje dorën ashtu si mendimin qëndrueshëm. Interpretimi fetar dhe interpretimi logjik bien ndesh dhe feja me arsyeën natyrisht nëse feja është argumentuar dhe logjika është ndërtuar mbi bazat e shëndosha nuk bien ndesh, por interpretimet logjike dhe interpretimet fetare mund të bien ndesh. Mirë, faleminderit. Kushdo që Funksionon mund të pyesësh profesor edhe. Për para ekzistimin e praktisht Zotit. nuk ka pajtueshmëri, po Po pavarësisht kësaj nuk mundesh me nda fen nga interpretimi. Qartë. Feja është pikërisht tërësia e interpretimeve të ndryshme që varen nga kontekste politike, kulturore etj. Që ta marim shembullin më herët të ndarjes edhe të ndërlidhjes që e dhat mes shpirtit edhe trupit. Edhe ta marim shembullin e nëse ideja ka qenë që duhet shpirti tjetaj që është parsor, i rëndësishëm, edhe nevojat edhe knacit e trupit të kenë të zenë rënd të dytë, për me qenë të moralshëm, për me qenë të ditun e tjera, atëherë pse jonë disa trupa të burgosur ma shumë, pse janë disa trupa të përdhunum, pse janë disa trupa zakonisht të vendosur në nën pushtetin e disa trupave tjerë. Shembullit e familja nëse e lidhim e lindjeve 12, 13, sa lindjeve, vdekjeve të nanave, vdekjeve të foshnjeve, ku nuk ka pa kur farë konsiderate për atë trup. Më thonë, edhe i arsyetum si pas një rendi caktuar moral, që me rëndësi është të lindë, se kjo qenë ka qëllimi i grus. Ku gruja në atë moment atëre nuk konsiderohet as si individ, as si shpirt, po vetëm si send, vetëm si trup, ose si situatë e cila riprodhon. Por ishte duke folur për Kështu që nuk qëndron. A konsiderohet në rendin shoqëror të kaluar, po edhe tash se kemi lënë krejtësisht gruaja vetëm sen. Edhe më duhet ta theksoj që përgjigjja e profesorit duhet jetë e fundit për shkak të kohës. Kështu që sa më strukturuar në... Edhe njerë pyetjen ju lutem. Zonja Luci po thotë se në shoqërinë tonë të paktën të kalumen, po ajo ka Jo, mendova në ideologjitë fetare. Po flas për fen, po flas për ideologjinë fetare, jo për vetëm... Për shoqërinë tonë, a konsiderohet gruaja sen? Jo, nuk thashun ashtu. Nuk thashun ashtu. Send? Po shoqërinë tradicionale në sensin që gruaja ka një rol caktuar të lindjes edhe nëse thumë nuk është është politikisht korrekte, po gjithsesi ashtu është perceptuar. Po. A është perceptuar? S'ka dyshim se roli i gruas në shoqërinë shqiptare, si në të kaluarën, si tani, krahasuar me disa shoqëri të avancuara, ka qenë më i reduktum, më i shtypën, gruaja shqiptare për fat të keq, jo për shkak se feja ka kërkuar një gjatë të tillë, pikërisht për shkak se të keq kuptimi dhe të keq interpretimit të fesë, gruaja shqiptare ka qenë e shtypur shumë herë deri në masë drastike. Fatmirësisht ka përparime të dukshme të tani rrëth pozitës e gruajes, rolit e gruajes, me gjithë që edhe nga ana tjetër e shoh se ka tendenca të teprimit të drejtave, apo të drejtave në kuptimin të mosnjohjes reale të asaj që do të ketë një grua shqiptare. Për shembull, ne e konsiderojmë emancipim e konsiderojmë që gruaja Vishta përfundoj të lutem. Unë asgjë nuk thash deri më tani, nuk e përfundova mendimin. E konsiderojmë për shkak për nder të shikuesve, e konsiderojnë se punësimi i gruas
është i barabart ekuvalent me emancipimin e saj. Që në fakt, punësimi i gruas, nëse asaj nuk i krijohen kushtet e përshtatshme që ajo të mundet të luan rolin e vet edhe si nën, edhe si bashorte në shtëpi, po aq sa është në shoqëri, atëherë kjo nuk është emancipim. Në një emision televiziv unë e kam marrë guximin dhe kam thënë se nënat shqiptare, sidomos tek ne në Kosovë, për shkak të pozitës së rënd ekonomike, duhet të lirohen së paku 2 orë krahasuar me kosgjatjet e punës së mashkujve. A nuk bën edhe baba me qenë i liru? Sepse mashkulli tek ne në shtëpi nuk mirët me përgatitjen e ushqimit apo me kujdesin e fëmijës. Prapë nëna është ajo e cila mirët sa është jashtë. Nëse gruaja, Unë zonja Luçi do të që mësohet në kuzhinë edhe baba. Duke përfunduar fjalën me që thatë se edhe emisioni po përfundoj, nëse më lejoni, kështu dua përderisa jemi duke fol për moralin edhe tek ne në Kosovë. Çka është morali? Në për leksikon profesional, ka lloj definicione që nuk dua asnjë të përmendi. Unë jam i prirur, jo vetëm pse thirrem në titullin tim, si studiues i shkencave islame, por pikërisht për shkak se jam pajtuar me atë që e kam gjetur në literaturën islame, sa i përket moralit, normave të tij dhe implementimit në shoqërinë njerëzore. Kur është pyetur Aisha, bashortja e profetit Muhammedit a.s. se çka është ajo forcë e cila po i ndihmon Muhammedit, bashortit tënë, që aty ku gjindet të ketë përparime, atje ku shkon të pranohet me ngrohtësi dhe askund nuk ka pengesa siç kanë pasur njerëzit dhe kjo shoqëri përpara, thot kana khuluquhu el-Kur'an. E krejt atë çka e posedon Muhamedi a.s. është morali i cili është Kur'ani. Kur'ani pra, një libër normash në vija të trasha morale është, apo libra të shejt, pa e daluar vetëm Kur'anin, shejtnia hyjnore, ajo që është qiellore, që vjen nga Zoti, është elementi kyç, jo i vetëm, domosdo për bërjen e moralit të pranueshëm dhe konsistent kontinuitet me dinamikat e jetës së përgjithshme. 8 miliard njerëz botës domethënë me respektu që ata. A duhet me qenë fetar për me qenë moralshëm? Unë nuk di edhe Kur'ani që thotë mendoj se përgatitur ushqime burri me donë punë unë jashtë, këto nuk e di. Po edhe unë jam kundër asaj. Unë po them këtë. Domethënë nita mirë ka, se nuk është e madhe vetëm jashtëtueshmëria e madhe që me demek veç Kur'ani ka dhe 8 miliard njerëz të botës. Ke mund të thonë nga perspektiva. Unë flas nga ato çka jam i thirrur dhe çka e kam studiuar. Unë mendoj se edhe tek pyetja e juaj këto, a duhet me qenë fetar për me qenë i moralshëm? Mendoj kështu. Nëse je fetar, ama fetar në kuptimin e pranueshëm siç e thot feja, moralshëm je më i fortë. Nuk është domosdoshmërisht të jesh fetar që të jesh i moralshëm, por i ndihmon feja morale. Kjo është rekrutimit, domethënë se dush më rekrutuar fe. Besoj debatin Mas po këti ka shpirt që të se domethënë kjo është thirrje, hajde në fe, rekruton fe. Edhe nuk Do kemi një debat për fen edhe pastaj do të trajtojmë. Vetëm një diçka, nuk është vërtet që kemi më shumë dije për fen sot, por kemi shumë organizata të cilat financojnë rekrutimin. Më të madhe për fen definitivisht nuk kemi. Po besoj më të madhe për nëse fen jeni në Kosovë nuk ka. Ku ka shumë më shumë njerëz që e promovojnë fen si rend politike dhe ekonomike dhe shoqëror. A dije më të madhe nuk ka. Asnjë institucion arsimor, sociologjik, asnjë ideologji, asnjë shkollë pikpamje nuk flet për norma morale sa flet feja. Jo vetëm feja islame. Po edhe nuk ka ideologji për të cilën më shumë njerëz janë vrirë, edhe janë punu, edhe janë shkatruar se sa feja. Me pas urdhra dhe komanda më shumë nuk do të thonë që Fatlëm zonja Luçi, zotri Gola, zotri Bajrami. Sigur qëllimisht po doni ta denigroni atë që unë dua të them. Unë po mendoj se normat fetare janë më të fuqishmet, të cilat i ndihmojnë moralit si moralitet. Qysh po e shohim pas kemi material për një debat tjetër. Ma i lekundër. Nuk zbojnë domosdoshmë moral. Fatlëm.
Faleminderit shumë, zonja Luci, faleminderit zotri Gola, faleminderit edhe zotri Bajrami, faleminderit. Po e shoh që kemi material për një debat tjetër, besoj do të shihemi prapë këto në mënyrë që ti përballim këto qëndrime këtu ku i lam në mënyrë kaq debatuese, të cilën në pjesën e parë të emisionit nuk e patëm, po më vjen keq që ngjalli kaq vonë. Publiku më duhet të votojë edhe një herë nëse janë pro ose kundër hipotezës, edhe të tregojnë se me cilën palë janë pajtuar më shumë. Tani votojmë me cilën palë jeni pajtuar më shumë. Do të thonë votojmë për palën pro hipotezës, jeni pajtuar. Kush është pro, do më thonë e tregon tash. Atëherë kundër? A do të aplauzoj që këtu? Nuk është garë, me gjitha të. Me gjitha të, studentët që kanë me këtë pjesën kënet. Po, pa tjetër që do të të që... Nesëm që dhonë me reformulu hipotezën për gjithë po. Në regull, këtu më duhet të përmbyllim emisionin Dogma, i falenderojmë të ftuarit dhe publikun ton, deri javën tjetër, mirëmbëjtje dhe qëndroni me Klan Kosovën. Natën e mirë.